Skënder Giga është trajneri i ri i Skënder Beut, ishte tekniku i Partizanit, Kuksit dhe kombëtare Su-21. Merë përsi për një detyrë të vështirë, pasi do të drejtoj skuadrën korçare në luftën për mbjetes në Abisne Superiore, në vend të Migen Memelit, që u largua një ditë më parë. Këtë të njëjtë është bërë edhe prezantimi Skënder Gegës si trajneri i Skënder Beut në praninë e presidentit të klubit Ardian Takaj. E kam përnderë dhe ndjehem shumë i respektuar që të përfaqësoj si trajner. Dhe jemi kryet një ekipi për një qytet si Korça, kështu që e kam me shumë dëshirë, me shumë optimizëm. Mendoj se edhe ekipi është ekip i mirë, i mbushur elementë shumë të ri. Besoj se fakti që ndodhet në këtë klasifikim ka problemet, po do i marrim me qetësi. E rëndësishme është që të kuptohemi me njëri tjetrin edhe të besojmë te njëri tjetri. Kjo është më e rëndësishme. Unë e shoh Skënderbeun si pretendent për të marrë për të bëhë hapat një gradualisht. Kjo është pretendime dhe kjo është ajo që unë mendoj dhe unë shpresoj edhe besoj. Ndërsa presidenti Takaj tha se beson se me Gegën në stol skuadra do të mund të shpëtojë këtë sezon të vështirë. Falë dhe miqësisë tonë të vjetër me profesor Gegën, që Gega vjen në momentet më të vështira tona për të ndihmuar. Dhe besoj se me Gegën do bëjmë punë shumë të mirë, inshallah dhe fatin ta kemi brenda për të realizuar objektivat që kemi, që të shpëtojmë këtë sezon shumë të vështirë toni. Skënder Gega do të bëjë deputimin e tij në pankinën e Skënderbeut me një ndeshje të vështira të ndaj Laçit, një sfidë kjo që ashtu sikurse edhe të tjerat do të transmetohet në platformën digital.